Përshëndetje, unë jam Klida Tani dhe sot do flasim për arestin cerebrovaskular ose ndryshe mund ta dëgjoni aksident cerebrovaskular. Çfarë është aksident cerebrovaskular dhe cilat simptomatologji ka dhe ju si fizioterapist çfarë do trajtoni dhe si do ta trajtoni? Aresti cerebrovaskular në të vërtetë mund të ketë dy etiologji kryesore që ndodhin, ose për ishemie ose hemoragjie. Ishemia është në rastin që ekziston një ngarkesë, mund të themi, ose bllokim të arterieve, sidomos mund të ndodhet te arteria cerebri media. Hemoragjia cerebrale ndodhet kur kemi rupturë të arteriave, mund të ndodhet hemoragji subarachnoideale. Këto janë dy etiologjit kryesore. Normalisht ekziston dhe etiologjia tjetër që vjen për arsye kardiologjike ose metabolike, është dhe ateroskleroza, e cila mund të shkaktojë arest ose aksident cerebrovaskular. I ndajmë në 4 lloje aksident cerebrovaskulare ose aresti cerebrovaskulare. I pari është TIA, që thuhet domethënë që është një arest cerebrovaskular transitor dhe simptomat janë vetëm brenda 24 orëve, jo të gjitha simptomat, por simptomat kryesore, mbirje, kraut, parezë e vogël, dhe brenda 24 orëve rikthehet çdo gjë. Këto tek aresti cerebrovaskular transitor ekziston ai bllokimi në një arterie, por pastaj brenda 24 orëve dhe ditëve të tjera fillon të zhduket ngadal dhe në të vërtetë nuk ka asnjë simptom, nuk ngel asnjë simptom kronike. Ekziston dhe rasti i dytë që është reversible ischemic neurological deficit, që është rind shkurtimi dhe në të vërtetë simptomat janë vetëm 2 javë dhe më pas fillojnë dhe zhduken dhe ato simptomat. Do thotë që etiologjia e ishemie ose në rastin e ishemisë ndodhin nuk është aq e madhe ose është në një arterie shumë të vogël të truri, e cila nuk shkakton dëm të madh. Pastaj kemi dy më të vështirat për të trajtuar, që është arest cerebrovaskular në zhvillim dhe arest cerebrovaskular i përfunduar. Të dyja këto raste kemi simptoma që zhvillohen dhe simptoma që nuk rikthehen dot. Dhe neve do flasim më shumë për këto dy rastet këtu. Këto të dyja janë të rikthyeeshme, kështu që janë më të lehta për të trajtuar, kuptohet. Simptomatologjia kryesore e arestit cerebrovaskular është hemipareza kontralaterale. Për arsye sepse aresti cerebrovaskular pjesa më e madhe ndodh në trurin, tek zonat mund të jetë zona parietale, frontale, cerebellumi e të tjera. Nëse ndodh në hemisferat, kuptohet që e dini shumë nga aspekti anatomik dhe neurologjik që motor neuronët fillojnë dhe kryqëzohen. Dhe në përgjithësi kur ndodh në hemisferën e djathtë, simptomat fillojnë dhe duken në trupin në anën e majtë, kështu që janë kontralaterale. Mbani mend që në stadin akut të sëmundjes kemi hipotoni, po do ta themi dhe këtë në vazhdim, dhe stadin kronik kemi hipertoni patologjike. Tani, simptomat varen shumë në cilën zonë ndodh ishemia ose hemoragjia. Që do thotë, nëse ndodh në zonën parietale, në zonën frontale, prefrontale, do ketë më shumë dëmtime të kognicionit. Nëse ndodh hemoragjia në zonën e brokës, do kemi probleme me të folurin, pacienti nuk do jetë i aftë të flasi dot për kupton. Nëse ndodh në zonën temporale, atëherë mund të kemi probleme në zonën e vernikës dhe pacienti mund të ketë probleme të kuptojë të folurën dhe të flasën në të njëjtën kohë. Nëse ndodh te cerebellumi, atëherë do kemi sindromin cerebellar dhe simptomat të cerebellumit, kështu që në varësi të zonës që ndodh ishemia dhe në varësi të madhësisë të hemoragjisë ose të ishemisë dhe të dëmtimit që ndodh në tru, atëherë dhe simptomat janë shumë më të rënda ose shumë më të lehta. Kështu që në varësi të zonës, mbajini mend këtë gjë, varen dhe simptomatologjia. Ideja është që janë disa simptoma që janë të njëjta, si në rastin e hemiparezës dhe të pozicionit kryesor që ndodh në hemiparezën të pacientët. Kjo ndodh në momentin që fillon spasticiteti, domethënë në stadin kronik. Në gjymtyrët e sipërme kemi pozicionin Wernicke, pozicionin më i njohur. Tipike është kjo, që do shpjegojmë tani, por normalisht mund të ketë ndryshime. Çfarë ndodh? Krah dhe glenohumerali shkon në intrarotacion, keni aduksion të krahut, keni fleksion dhe pronacion të brylit, dhe kyçi dorës është në fleksion palmar dhe inklinim ulnar, dhe gishti i madh në përgjithësi është brenda pëllëmbës, në këtë lloj forme. Ky është pozicioni tipik, por shumë shpesh mund të shkon një pacient që krahun e ka pak më të hapur, ose e ka pothuajse pak në supinacion, jo në pronacion 100%, por ky është pozicioni tipik dhe është spasticitet. Keni spasticitet në këtë rast dhe pacienti e ka
të vështirë dhe të pamundur që ta hapi krahun në formë aktive. Pastaj në ekstremitetin e poshtëm, pozicioni Wernickemann, kemi 3 artikulacione. Artikulacioni koksofemoral, më e njohura, thuhet që kemi ekstension. Nëse ekzistojnë disa teori që mund të jetë dhe fleksion dhe ekstension, për arsye sepse këmbën pacienti e mban pothuajse në semifleksion, e mban pak më përpara të vetes vet, kështu që kemi në ekstension dhe fleksion me dyshim. Keni intrarotacion të artikulacionit koksofemoral, për brenda dhe gjuri është i semiflektuar, është gjysmë fleksion dhe këmba poshtë është në fleksion plantar, kyçi i këmbës. Çfarë ndodh? Ky është pozicioni tipik dhe më e njohura nga të gjitha tek pacientët hemiparetik është ecja e tyre tipike. Për arsye të pozicionimit, do shikoni që pacientët gjatë kohës që ecin krijojnë cirkumduksion të pelvisit, domethënë e ngrenë gjithë pelvisin lart në elevim dhe e çojnë këmbën përpara, sepse nuk bën dot fleksion të koksofemorali, nuk e ngrenë dot këmbën lart, kështu që bën një lloj sinergjie duke aktivizuar pelvisin dhe muskujt e tjerë dhe bën elevim të pelvisit, rrotullim të pelvisit dhe çojnë këmbën përpara. Dhe ky quhet cirkumduksion i pelvisit. Keni parasysh që në rastin që keni spasticitet, por mund të ndodhi që shumë shpesh dhe tek këmba përveç se spasticiteti keni dhe instabilitet të gjurit dhe pacienti nuk është i aftë të mbështetet tek gjuri vet. Kështu që varet shumë nga pacienti dhe kur fillon spasticiteti dhe kur fillon më tepër, te ekstremiteti sipërm apo te ekstremiteti poshtëm. Te ekzaminimi unë do ta kaloj me shpejtësi, por ekzaminimin e mirëfillt mund ta shikoni tek leksioni i ekzaminimit neurologjik, që e keni të shpjeguar me detaje si të ekzaminoni pacientin neurologjik, por bazat kryesore se çfarë duhet të ekzaminoni te pacientët pas një aksidenti cerebrovaskular janë të gjithë nervat kranial, sidomos nervin optik, nervat okulomotor, nervin facial, sepse e dihet që 1/4 e poshtme kontralaterale do jetë e prekur në përgjithësi, nervin vestibulokoklear nëse është e prekur zona temporale, nëse pacienti ka probleme me ekuilibrin ose jo. Kështu që gjitha nervat kranial duhet i ekzaminoni që të merrni një informacion për sa i orientuar është pacienti në hapësirë, sa funksione kognitive ka dhe në të njëjtën kohë nëse ka probleme disartrin, afazinë e të tjera. Gjithashtu reflekset tendinoze të gjymtyrëve të sipërme dhe të poshtme, në rastin që pacienti juaj është në stadin subakut dhe kronik, reflekset do jenë shumë të dukshme, do keni hiperrefleksi. Ose në rastin që keni spasticitet, do keni hiperrefleksi. Në stadin akut, ku keni hipotoni, atëherë keni hiporefleksi. Reflekset nuk janë aq të dukshme, kështu që keni parasysh dhe këtë gjë që reflekset ndryshojnë. Gjithashtu do shikoni refleks piramidali irituese që në përgjithësi të gjithë këta pacientët janë të dukshme, janë pozitive, sepse ndodh dëmtimi i sistemit nervor qendror dhe kemi thënë që të gjitha këto reflekse piramidale irituese janë të dukshme vetëm në dëmtimet e sistemit nervor qendror. Gjithashtu do shikoni refleks piramidale të fuqisë, mingacini, bare e të tjera. Ataksin, tremorin, nëse pacienti juaj ka ataksin, nëse ka tremor në lëvizje, atëherë tregon që kemi dëmtim të cerebellumit me ishemik. Kështu që nuk është e thënë që mund t'ju vinë në kartel një pacient dhe të thotë ka pësuar aksident cerebrovaskular dhe ju të mendoni automatikisht që ky pacient do ketë hemiparez. Mundet kjo ishemia të ketë ndodhur në cerebellum dhe ai të ketë komplet sindromin cerebellar. Për sindromin cerebellar dhe cerebellum keni leksion tjetër që mund të keni të shpjeguar çdo gjë. Gjithashtu do vlerësoni testi Romberg-Haunton dhe Unterberger për ekuilibrin dhe ecjen e pacientit për të vlerësuar hemiparezën ose jo. Pasi e keni vlerësuar dhe keni ekzaminuar dhe keni parë simptomat e pacientit, atëherë do ta trajtoni. Dhe ju si fizioterapist gjithmonë keni parasysh që trajtoni simptomat, jo vetëm sëmundjen, po trajtoni simptomat që pacienti juaj ka. Që do thotë, nëse pacienti mund të vi, e thash dhe një herë me aksident cerebrovaskular, por nuk është e thënë që të gjitha simptomat janë tipike si në libër. Ose pacienti mund të vinë në stade kronike, por nuk është stad aq i vështirë pacientin, ose trajtimi do jetë ndryshe për çdo pacient dhe individual. Kështu që shikoni, ekzaminoni me vëmendje simptomat, trajtoni pacientin dhe më pasi mbaroni gjithë seancat që juve keni menduar për atë pacient, i riekzaminoni ato që keni ekzaminuar për të parë ndryshimin. Prandaj ju nevojitet ekzaminimi, që të shikoni ndryshimin e simptomave, nëse ka përmirësim apo përkeqësim të gjendjes. Për fizioterapinë në të vërtetë kemi ndarë më shumë në 3 stade, stadi akut, stadi subakut dhe stadi kronik që është 2 stade. Stadi akut
është 2 deri 3 javët e para të fillimit të semundjes. Në moment që ka ndodhur arest cerebrovaskular, pacienti 2-3 javët e para është i hospitalizuar dhe në përgjithësi dominon hipotonia prap kontralaterale. Dhe pacienti nuk ka spasticitet, po ka flaksicitet. Gjithë ekstremitetet janë totalisht të lëshuara. Stadi subakut është fillimi i hipertonisë dhe fillimi i spasticiteti, është pas 3 javë pasi ka ndodhur aksident cerebrovaskular, fillon dhe duket spasticitet, te krau dhe te ekstremiteti poshtëm, dhe në stadin kronik, që është stadi 3, që është zhvillimi, mund t'i ndodhi dhe rigjenerimi, ose stadi 4 që është gjendje që nuk përmirësohet më. Pak a shumë mendojnë që stadi 3 është 6 muaj, 8 muajt e parë pasi ka ndodhur aksident cerebrovaskular, kurse stadi 4 është pas vitit të parë. Do të thënë, pas vitit të parë, pacienti realisht nuk rigjenerohet më. Nëse pacienti nuk ka përmirësim të simptomave 6 muaj deri vitin e parë, atëherë nuk ka për të ndodhur përmirësimi më tej të simptomave. Keni parasysh këtë gjë. Kështu që nëse një pacient tek ju vjen pas 3 viteve pasi ka ndodhur aksident cerebrovaskular, mos pretendoni që do shëroni spasticitetin, është e pamundur. Gjithmonë sa më afër do visë aksident cerebrovaskular trajtimi dhe sa më i shpesht, aq më shumë gjasa keni që të përmirësoni pacientin. Plus dhe fakti që varet shumë sa e madhe ka qenë ishemia ose hemoragjia dhe sa zonë të madhe ka prekur në trurin e pacientit. Tani, në stadin akut, që thamë edhe një herë që janë 3 javët e para, mund të jenë disa ditë deri 3 javët e para, dhe simptomat janë totalisht të kundërta nga spasticitet. Keni hipotoni, keni plegji, flaksicitet, ulje të forcës muskulare, ulje të stabilitetit, dhe në këtë rast, sepse pacienti juaj në përgjithësi në këtë stad është i hospitalizuar, qëllimi juaj si fizioterapis është më shumë parandalimi i dekubituseve, se pacienti është i shtrirë në krevat se nuk mund të ulet as të çohet për arsye sepse gjysma e trupit vet është totalisht flakside. Parandalimi i deformimeve muskuloskeletare, që do thotë, keni parasysh një gjë, edhe nëse pacienti është flaksid, gjithmonë pozicionojeni pacientin kundrejt spasticitetit, të më thënë me pozicione antispastike. Duke ditur që spasticiteti do vi gjithsesi pas hipotonisë, do rikthehet spasticiteti, mos e vendosni pacientin në pozicione spastike, që do thotë mos e vendosni pozicionin e dorës në fleksion palmar kur kjo përkeqëson spasticitetin. Mundoni që ta poziciononi dorën në fleksion dorsal dhe në ekstension në formë të tillë që të parandaloni spasticitetin sa të mundeni. Kështu që pozicionimet antispastike janë shumë të rëndësishme. Dhe gjithashtu parandalimi problemeve të qarkullimit të gjakut, që do thot pozicionime kundër embolive, trombozave e të tjera. Këto mund të shikoni shumë mirë te leksionet e pozicionimit të pacientit në shtrat dhe pozicionimit pacientit hemiparetik në shtrat, që tregojnë realisht se si duhet ta poziciononi pacientin dhe sa shpesh dhe indikacionet. Gjithashtu, këto gjërat i bëni me ushtrime pasive dhe pasivoaktive me pacientin tuaj dhe vertikalizim. Stadi subakut fillon spasticiteti. Duke filluar spasticiteti dhe hipertonia, fillon dhe hiperrefleksia. Dhe keni parasysh që në këtë stad, qëllimi juaj kryesor është që të bëni lëvizje aktive, aktivo-pasive, sa të mundeni me pacientin tuaj, sidomos me ndihmën e anës së shëndetshme, që të ndihmoj anën e sëmur, që ana e sëmur të fillojë të aktivizohet sa më shumë dhe të parandalojmë përkeqësimin e spasticitetit. Pastaj keni parasysh që do filloni të mësoni pacientin të ulet në krevat dhe pastaj të ngrihet dhe të eci. Kështu që me faza mësoni pacientin dhe bëni qëllime të terapisë, se si të ulet vetë, si të ngrihet vetë, nëse mund të eci vetë, ose të përdori karrocë invalidësh nëse është e nevojshme. Dhe të gjitha këto terapit që kemi këtu që duhet të bëni mobilizimin e skapulës dhe relaksimin e spasticitetit, do t'i bëjmë dhe në video praktike që t'i keni parasysh se si duhet të trajtoni një pacient pas aksident cerebrovaskular nga fillimi deri në fund. Po këto janë bazat kryesore. Dhe në stadin kronik është stadi pothuajse brenda vitit parë, pas një viti që pacienti nuk ka më rigjenerim, kështu që ju në këtë stade nuk është që nuk bëni terapi, normalisht që bëni terapi dhe bëni terapi për të parandaluar përkeqësime të gjendjes,
për të parandaluar kontraktura të caktuara që mund të ndodhin, dhe në këtë raste juve të punoni shumë me ortotikën dhe prostetikën. Kështu që me ndihmesa të cilat të parandalojnë deformimet kryesore, ergoterapia është shumë mirë në stadet e tilla, sepse ergoterapia dhe terapia okupacionale është baza për jetesën e përditshme, activity daily living, si pacienti ushqet, si të shkruaj, si të mbaj higjienën e tij personale e të tjera. Kështu që në këtë rast qëllimi është të keni një pacient sa më të pavarur nga familja vet, që të mundet i bëj gjërat vet, mos të kenë nevojë për ndihmë. Edhe keni edhe këtu që përmirësimi mund të ndodhi brenda vitit të parë. Pas vitit të parë në përgjithësi nuk kemi një përmirësim të simptomave, por kemi vetëm edukim nga ana juaj se si t'i bëj gjërat pacientit të bëhet i pavarur. Kështu që dhe ju lutem herë kur ju vin pacient me aksident cerebrovaskular, pas një viti mundojmë të shpjegojmë gjendjen aktuale dhe nuk japim shpresa të kota që kemi përmirësim maksimal. Gjithashtu edhe një shënim të vogël që ta keni parasysh te pacientët kur është në stadin akut dhe shkon në stadin subakut, nëse pacienti juaj nuk ka ndodhur spasticitet të ekstremiteti poshtëm dhe ekstremiteti poshtëm vazhdon të jetë hipotonik, atëherë është shumë e vështirë ta çoni pacientin nga shtrati. Kështu që edhe kjo është detaj shumë i rëndësishëm që keni parasysh që spasticiteti duhet të fillojë te ekstremiteti poshtëm që ta çoni pacientin dhe të jetë i aftë të ngrihet dhe të mbështetet. Po nuk e pati spastike këmbën e poshtme ose të rigjeneruar në një farë mënyrë dhe ka hipotonike, atëherë ka shumë të vështirë të çohet në këmbë. Kështu që edhe ky është një detaj tjetër. Gjithsesi neve të gjitha këto që tham teorikisht do të themi dhe praktikisht me model rasti dhe me këtë slide e mbyllim leksionin për sot. Shikoni dhe slide të pozicionimit dhe leksionet e pozicionimit të pacientit në shtrat dhe ekzaminimin neurologjik që të merrni idenë totale. Faleminderit shumë për vëmendjen. Mirupafshim.